Çorak da azal. Hadi. Hadi. Ne yapıyorsun? Hadi. Ne var? Hadi ne yapıyorsun? Javën ko sa duash, por uje për ne. Për mua dhe për qëtjetën. Arro është lindje. Shqeci për qëtë për në po të dyrë. O, shaj vogël. Shaj vogël, shaj bukur je. Po shqe vinë shumë, të vetëm gjatë. Më knaqi mu. Dashka. Hmm? Mollën. Mollën? Ku është të shafën? Atëm tokë. E të pjesën e delën. Ku e dim? E griu kjo. Bërë ka lecja. Dhe nga kratë. Dukë që i përqenë. Si shumë. Si gjë, këtë peshë që dalon të? Gjë është. Gjë është. Ma, po ne, unë pëta japë, hënë. Hajde, afro më të, afro. Hajde, se ke gjitha të fërë. Hajde. Hajde pra. Zdo, mo? Do. Nuk është gati. Të për një qiqë një kartë. O, pa fëllë e këtë të pësi përkurizër. Në kam të gjitha po bëtë kështë. Hajde me vjenë, këto. Si buash, po deshe mua këtu, më ndeshe. Pa të qenë kanë keqafa që i vare në dhe dyja? Si pipa. Si formë kështu, si formë dhjamore, me qenë. I kanë të gjitha këta, jep të maja. U vranë e radera, mos u vranë? Por e ti gjithë dhe duesh. O, më raftë të pika vravi kjo më naivë ogli. Shive së qalon. O, sa gjuna. Jo, s'ka gjë, ajde të këne. Ajde të këne. Jo. Jo, rrimir.
Po ecën tani, ok. Pritja ngrejt që derën, i ka ndër. Tiki, tiki. Njësë dhe derën e shpartaluam ta. Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 opa, da, no. Bua prapë të më knaqit. E ke pak të pjesë në dhe gjenët e të para po. Tu ke, të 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 karën pak më poshtë. Ja, është bërë gëgja kjo gropa. Ka është rëdzuar, ka rëdë më te për patë. Pritë, pritë. Në të më thash këtë këshën. Lërë të. Ja, pas ka, po qiqë. Ta se janë po të litë. Kudë? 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 A të vëshë marinarës? Hmm? A të marrë më barë tjetër? E, o, më shë të hajë marrë tjetër.
Më njërë dhe ishte. A thu ka nevoj për ujë. A ta marrë pak ujë. Ka ujë në tërë. Ska as pak. Jo? Jo. Vajtë me rekti. Vajtë e marrë ma. Jo, se marrë. Në fakt do uj të rëshua kaj tërë. E nuk mund të lindi duke që duke ngrënë. Ajë më duke shumë relaksuar mua. Mendoj se do e kuptojmë që në sjelljen e saj që s'do jetë shumë në llatërisin këta dy që thonë që kanë dhënë. Që kanë parë këmbën duke dalë. Po pra. Se si rregull, as nuk duket se e kanë mend herë i tani për tani. Jo, që bje. Ja. Ja, ja, po thjesht, po e shof mirë, më bje drita edhe... Qikof, vetëm se ti e ka pas më të mbyllur, e, sot e ka më të hapur. Po, tani vire... E ka kogja të hapur. Mabet gjinë të kohë. Mabet burash. Gjinekolog ekspert dhe ishi jemi. Hajde. Hajde shoqe. Hapu Suzam, byllu Suzam. Hapat Suzam të mbledhi mendjen. Ti e pa ti. Ti e pa gjithë. Ja. Ai shpi fantomiza. Nëra se vjen vetë ajo Pepi. Sorry. Se ika. Uraft pika që është rënduar. Dhe gjuna. Njëza më këllë. E zemë. O pa kalejtë të vogël. Nja dhe këj i arbuari.
Të themi atyre që të rregullojnë këtë. Pa problem. Dhe e kam prishur derën ato që kanë hecë më brap dje, që kush ka dali pari, ka një kokrën e namit. Por në ato dy qenë rëzorë në botë. Me forte. Si? Ato dy qenë rëzorë në botë. Edhe Renisi me Ecën dhe ato dhe dy karnë. Më pak ato dy. E disi ka ardhë Dionisi dje, na. I zverë të në fëtyr, i verë, më i verë, dy. Të në ndollë të ne, patë me bërë një akt qytetarie që zdo ishte para së një. Unë kam qepin qofë këtë për të lindje. Jo, një akt... Ja kap këmë të të veqë. Jo një akt qytetarie, po një akt fshatarësie. Qake, që më shika. Unë këtës më të dashur se kësë kam pashtë. Dashur, shumë. Edhe trim s'ka frikë fare.